Pas disa muaj shetimesh intensive, policia e Fierit ka arrestuar 33-vjeçarin Krishni Gashi, akuzuar për vrasjen e Elton Javorit, ngjarje e ndodhur në 10 orë të vitit 2023. Vëllai i tij, Akim Gashi, i cili dyshohet se ka qenë gjithashtu i përfshirë në këtë krim, vazhdon të jetë në kërkim. Ngjarja tragjike ka ndodhur në 7 dhjetor 2023, kur 41-vjeçari Erjon Javori u ekzekutua në derën e shtëpisë së tij. Javori kishte vetëm 2 javë që ishte kthyer nga Gjermania dhe ishte ndjekur prej disa ditësh nga Akim Gashi, i cili e ndoqi me automjetin e tij tip Benz rreth 100 metra përpara shtëpisë dhe më pas sa qëllonte me breshëri plumbash, duke e lënë të vdekur në vend. Elton Javori rezulton të jetë nipi i dy figurave të njohura të historisë kriminale të Fierit, Medi dhe Demir Baçkës. Medi Baçka, antar i bandës së Fierit, u vra në vitin 97 gjatë masakrës së Elevanit, ndërsa Demir Baçka ishte një biznesmen i njohur dhe u vra në vitin 2021. Arrestimi i Krishni Gashit shënoi një zhvillim të rëndësishëm në hetimet e këtij rasti, ndërsa policia vijon kërkimet për kapjen e vëllait të tij, Agim Gashit. Kjo ngjarje ka ngritur shqetësime të mëdha në lidhje me krimin organizuar në Fier dhe lidhjet e tij me histori të dhunshme. Ndërsa policia po punon për të zbardhur plotësisht këtë rast dhe për të siguruar drejtësinë për viktimën dhe familjen e tij.